Përshëndetje nxënës, jepre minutave të mësimit është online mësimi, mësimi në përmjet internetit. Sot, në këtë punim, në këtë prezentim, do të bisedojmë për përqindjen si pjesë e terësis. Në klasat më të ulta, keni përmandur me arsimtarët fillestar se çfarë do të thotë përqindja, dhe jam i sigurt se shumica prej juve e mbani mend, përgjigja nuk është asgjë tjetër përveç se çdo numër fillestar që ka emëruesin 100. Për ato që s'ju kujtohet, me anën të punimit të disa slajdeve që janë këtu të parashtruara, do të mundohemi që t'u shpjegojmë se çfarë do të thotë përgjigja si pjesë prej të tërësisë. Nëse një figurë ose një numër i caktuar dahet, pjestohet në 100 pjesë të barabarta, një pjesë e asaj ndarje quhet përqindje. Për shembull, nëse 92 pjestohet me 100, atëherë sithyes shënohet 92 të 100-ta, ndërsa kjo ndarje pathyes shënohet 92%. Shenja përqindje lezohet përqindje dhe e shënojmë me shenjën që është e parashtruar të shembull. Nëse marim një figur dhe atë fëkur e ndajmë në 100 pjesë të barabartë, atëherë vëreni se figura është e ngjyrosur. Sa janë të ngjyrosura, do të i shkruajmë në formë të përqindjes dhe pjesa e tjetër do të shkruajmë edhe në formë të përqindjes. Në fillim, në detyrën kërkohet parashtrohet pjesa e ngjyrosur dhe pastaj pjesën të pangjyrosur. I parashikuam dhe me një herë vërejtëm se kemi 50% pjesë e ngjyrosur ose në formë të thyesës do tjetë 50%. Në mësimet e kaluara neve treguam se çdo thyesë me emërues 100 mundemi të shkruajmë si 0.5 në numër dhjetor. Por, qëndrimi në numër dhjetor do të lëmë për mësimet e arshme. Tani, vetëm sot në mësimi do të bisedojmë për përqindjen si pjesë prej tërësisë. Nëse kemi 50% të ngjyrosura, atëherë do të kemi edhe 50% pa ngjyrosur. Në formë të thyesës edhe ajo do të jetë 50%. Nëse shikojmë, do të thotë 50 plus 50 japin 100. 100 të 100 është 1 e plot. 1 e plot e kemi këtë katrorin, i cili katror është i ndarë në 100 pjesë të barabartë. Figura e arshme është prap një katror, i cili është i ndarë në pjesë të barabarta, por disa pjesën të ngjyrosura. Se cili për juve mentoj se ka mënyrën të vetë të njëksimit të pjesëve të ngjyrosura, praktikoni atë mënyrë që mentoni se e keni më lehtë. Në rastin tonë këtu konkret, se kërkohen të ngjyrosura, çfarë do të bëjmë? I numërojmë pjesën të sipërme, këtu kemi 20, edhe po pjesa e poshtme kemi 20, në pjesën, dy pjesët tjera, kemi 2, 4, 6, 8, 10, 12, edhe 12 në anën tjetër, 24, njësej do thotë do të kemi 64% ose në formë të thyesës 64 të 100. Nëse prej 100 zbresim 64, me do e mos të na vi të kemi 36% të pangjyrosura, ose në formë të thyesës 36 të 100. Për një vërtetim, në pjesën të mbrëmshme kemi një figurë e pangjyrosur. Ajo figura i numërojmë katroret 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36.
Neve kemi të reguar pse. Nëse mësusi i radhit një nga një, erdhëm deri të 36, për mënyra e shkurtimit është shumëzimi i mbledhjes. Si, shikojmë se kemi një katror. Suprina e katrorit, jam i sigur të gjithë e dini, është A shumëzim për A. Në rastin tonë kemi A shumëzim për A, pse edhe gjatësia dhe gjerësia i kemi të njajta. Të 1, 2, 3, 4, 5, 6. Edhe gjerësia 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 shumëzim për 6, japin 36. Në këtë mënyrë e gjetëm se sa është pjesa e pandyrosa. Shumë një detyrë interesante, një shembull interesant. Shumica për juve do të shikojmë se mënyrën më të shpejt do të zgjedhim, do t'i numrojnë në fillim të bardhët, të pandyrosura dhe pastaj prejesës të plot do t'i nxjerrim të bardhët. Nëse i numrojmë pjesët të ngjyrosura do të kemi 73% ose në formë të thyesë 73%. Me njëherë kemi pjesa e pandyrosur për 100 të zbresim 73 do të jetë 27% e pandyrosur. Prej këtu, do thot, kemi 3 katrore nga 3, 9, 18, 27. 27% të pandyrosura. Shembulli arshëm, gjatë numrimit të pjesëve të ngjyrosura, do të shikojmë se kemi 63 pjesë të ngjyrosura. Mundemi t'i numrojmë secilën figurë të ngjyrosur, këtu kemi një drejt këndësh, 4 me 3, këtu kemi një katror, 4 me 4, këtu kemi 5 me 5, dhe thot edhe këtu kemi 3 me 5. 15, 25, 20, edhe 12. Nëse i mbledhim të gjitha këto, do të kemi 63% të ngjyrosur, ose në 63 të ngjyrosur. E pandyrosur do të kemi 37% e pandyrosur dhe 37% të ngjyrosur. Në vizatimin e arshëm, më shpejt do t'i numrojmë të pandyrosurat se sa të ngjyrosurat, por pse parashtrohet në detyrën pjesët të ngjyrosura, do t'i numrojmë dhe do t'kemi 82% të ngjyrosura, dhe prej aty do t'kemi 82% të 100. Të pandyrosura do t'na mbesin 18%. 100 minus 18 janë 18%. Në formë të thyesës, 18 të 100. Krahasoni, shikoni, do thot vareni, 63 plus 37, 100. 82, 18, do thot e plota me doemos, e ngjyrosura dhe pandyrosura të japin 100. Shembull tjetër. 58 kemi të ngjyrosura, do thot do të kemi 58 të 100. Të pandyrosura do të kemi 42 pjesë. Prej këtu 42 të ngjyrosura. Një shembull tjetër. 80 kemi të ngjyrosura, edhe 80 të 100 kemi të pandyrosura do të jenë 20. Dhe në formë të thyesë duhet të kemi 20 të 100. Por, këtu kemi me qëllim kemi bërë një gabim, që të mundeni të reagoni ju e valësh e sakt dhe tyre. Nëse vareni, këtu gabim shtypi, ose gabim i punimit, duhet të jetë 22 zavendësuar me 20%. Do të 20 të 100 do të jetë detyra. Shumë lehtë, shumë shpejt do të jepet përgjigje për këtë vizatim, pse me njëherë shikojmë se kemi vetëm 3 të pandyrosura, për 100 të zbresim 3, nuk është e nevojshme të numrojmë të gjitha pjesët, pse atëherë do të kemi edhe më shumë kohë do të na nevojitet, kështu për 100 të zbresim 3 do të kemi 3%. Në të thotë të tjenë të pandyrosura, ose 97% të tjenë të ngjyrosura. E kundërta, prej detyrës sipër, vetëm 4 kemi të ngjyrosura. 4% të ngjyrosura, ose në formë të thyesës 4 të 100. Dhe nëse prej 100 të zbresim 4, do të kemi 96% të
angjyrosur ose 96%. Parashtrohet sa pjesë kemi të ngjyrosura këtu. Nëse vareni e plota është 100, mjafton kjo pjesa deri këtu, pjesa e sipërme, ti numërojmë, kemi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ato janë 70, edhe 5, 75%, ose 75%. Dhe me njëherë, pjesa e pangjyrosur do tjetë 25%. Pse 25, do thotë 75 plus 25 japi 100%. Dhe atëherë do të kemi një të plotë. Për këtë mendoj se shumë shpejt do të jepni përgjigjen, kemi 100 pjesë të, do të thonë, të ngjyrosura, ajo është 100% ose 100%. Dhe në pjesën të pangjyrosur, do thotë do të kemi 0% ose në formë të thyesës 0 të 100, çdo numri 0 i pjestuar me ndonjë numër çdo herë është 0. Çfarë mundemi të konstatojmë, nëse në të gjithë detyrat e parashtruara përpara kësaj detyre kishim 25 të 175 ose në formë të numrit dhjetor 075 025, këtu do thotë kemi 100 të 100 është njëja e plotë, do thotë njëja e plota dhe pastaj 0 të plota ose 0%. Për detyrë të shtëpie, secili prej juve do t'i vizatoj, do të vizatoni një katror dhe do të ngjyrosni 56% të jetë ngjyrosur. Në shembullin të dytë, do të vizatoni katrorin me 38% të ngjyrosur. Në shembullin të tretë, vizatoni katrorin me 72% të ngjyrosur dhe në shembullin të katërt, vizatoni katrorin me 41% të pangjyrosura. Shpresoj dhe mendoj se mësimi ishte shumë i lehtë, e kuptuar, dhe me mësimet e ardhshme do të shikoni se përqindja si pjesë e të rësisë ka shumë, do të thotë nevojitet shumë në jetën të përditshme.